do analiza të gjakut. Më kanë thonë që kanë mrri. E lypa në tana anët, zeta, bile shkova me këqyrë edhe qaty fakturën e rrymës ku po na e binë. S'është. Për shembull mixha Sadik, po thotë se u ardhë mi marrë tokat, se mu baba jem që mi ka qitë tokat në emër tem, tani po thojnë që u ardhë mi marrë tokat. Ku jemi na ngusht për toka? A pe di dje zyrë, që ke Sadiku këto? Mhm. E ja nisa i Sadiku me ato të vetat, mhm. edhe Bajrami as nuk e nalke, as nuk i thojke sen. Një zarf bre t'analiza, thash mos ma ke po, s'po me e zojë kërkun hiç. Jo, pse kur të kanë ardhë? O, këto t'i kanë morë, o vlo. Këto t'i kanë morë, po s'je tu e ditë. Veç shejtani din kaq mirë punët. A po na kallzon naj sen për Vlorën? Pse për Vlorën? Si mos me pa çikë, ajo krejt tjetër është. Po, me fol ashtu nuk bën me mendu keq. Ujë, Vlorë, ka pas kamera kështu? E, qështu bon? Qështu bohesh e mirë kur i ndreq senet, se jo unë e me ngajt mbrapa te e me ta pastru lloqin që e ke bo vetë. Ujë, Vlorë, masi je qëtu, mos ka ra në sy bre një zarf i jemi, ka pas marrë dhe s'më ra në sy kërkun s'po vej zojë, thash mos e ke po. Sa çudi, sa ndryshe prej çikës t'vet, edhe ajo Vlora Krejt dreq është. Ma preferon mos thoj qështu, se s'po kom qef, se kështu është në fund fundit nonë e kam. Vlorë, a m'i ke marrë ti qato analizat mia? Qysh? Qashtu qysh po nin? Nuk ka me shku kërkush. Unë po du me nejtë në shpi tem, bashkë me gjyshën edhe nonën tem.